Ka vazhdu jetën e vet. Edhe është e knaqur, nuk thy tani edhe ka kuptu gabimin, do me kenë me Mateon. Po dhe përqafim si e bani Rudina kështu nuk nuk ekziston. Po merja naj këshill Gembos o bro. Me që më pyete si po Merja naj këshill Gembos. Një gjë është e sigurt, si po më shkon, ma mirë se ty. Shumë. Pak të ndore në moshë, ej. Shumë. I është gjysma e kingit dhe la, për me ba femna t'i bajnë këto, po problemi është se... Perfekt, do t'i shua, Ajo nuk është ajo tjetra. Jeru po në dhëndër, i gunusja. Kjo është problemi. Jeru po dhëndër, Mateo, përgjigji më një pyetje. A ja ki bo, a ja ki bo brikenët që 2 muaj s'u na herë një kafe? Mëngjes. E, imagjino, i erë A ja ki bo brikenës një kafe në mëngjes? Më tregosh ti mua e ti ka të sjellë. A ja ki bo? I kërkoj llogari Lorez dhe Baby G-s. A dha ile ja ki bo? Imagjino ça mashkulli jeti. I kërkoj llogari feme që je duke njohur, që s'e njeh fare. A ja ki bo? Pozit para përgjegjësisë. Ti thosh A ja ki bo ti Selin një kafe? Një mëngjes, a ja ki bo? Mos bëj atë. Çdo ditë. Qërë shembulli. Ty të mjaftoi njëri për Merja do këshilla Gembo. Hajde avokati Mali. Arrogancës. Hajde Mr. Arroganca. Dhe hajde avokati Mali. Fotullëkut që të A ja ki bo një kafe të përgjigjesh? E, se je blerë këtu mi dhe tjerë, jo unë vetë ti. Ti më çon mu në piedestal. Ja ki bo një mëngjes. Unë të çoj ty në piedestal. Po. Ti në piedestal. Ti do gjëra që si kam thënë unë i thu ti. Parë një herë se një se çfarë. Me një tate, unë jam shumë lart. Shumë lart e me një tate. A ki bo një mëngjes. Se ti ma thuj ti se ti na ke rujt. Brikenës. A ki bo një mëngjes. Ma thuj ti se ti na ke rujt. Një kafe, a ki bo ne? Ore ti na ke rujt, na thuj. Po e kore se s'ki lidhje, dy lidhje nuk i ki. Dy lidhje nuk i ki që me bo një femën për veti. S'di una. Dy lidhje nuk i ki. E ki bo një surprizë këtu një herë dhe menon që ajo mjaftueshëm. Nuk ajo mjaftueshëm, o Mateo. Nuk është ajo mjaftueshëm. Duhet me tregu çdo ditë, ose Rali, please. Duhet me tregu çdo ditë. Po na tregon, po na tregon Mali. Çdo ditë duhet me tregu, çfarë do të çfarë do të po për një femër. Çdo ditë duhet me tregu. Po na tregon Mali se cillemi me femër. Merr pak shembull për Po na tregon një njeri që s'ka pasur marrëdhënie në jetën e vet se cillemi me femër. Por zotin jap ja se të hek njëri që 2 muaj s'ka po zan. Një njeri që 2 muaj në zan s'ka po gjinohet. Një njeri që s'ka pasur një lidhje në jetën e vet. Po na tregon se cillemi me femër. S'ka po gjinohet.